Çfarë mund na thuash thot për ankthin në gjumë, sepse shumë mendojnë se kjo është nga xhindi, ai i cili na shtrëngon. Nuk është të thënë që ti je xhind, mund të jetë edhe stres, mund të jetë edhe le të themi çështje psikologjike, hallet që mund të ketë njeriu që e çon njëun shtrëngohet apo të ketë problematika të tilla, mund të jetë problematik nervore, mund të jetë, po mund të jetë edhe sebebi apo shkaku mësyshi apo xhindi, mund të jetë edhe kjo. Për këtë arsye, është mirë që para gjumit besimtarit të bëj dhikrin e para gjumit. Dhikrin e para gjumit. Pra nëse është musliman i rregullt me 5 vaktet, i rregullt me dhikrin e mëngjesit dhe darkës, i rregullt si ka hyn hak kujt, i rregullt me dhikrin për para gjumit, mendoj që s'ka për të ndodhë gjë. Nëse i ndodhë, atëherë për gjërave që kemi provuar që kanë dhënë efekt është kënimi el-Fatihas 7 herë dhe fërkimi me el-Fatihan. Pra para gjumit ne kënojmë kulu vallahun felekun dhe nasin dhe fërkohemi. Sa herë bëjmë këtë gjë? Para gjumit, sa herë bëjmë? 3 herë. Që është provuar 7 herë me el-Fatihan. Pra kënon el-Fatihan edhe fërkon trupin 1. El-Fatihan trupin komplet 2, 3, 4, 5, 6, 7 herë. Me shpresën e Zotit nuk do të ketë më shqetësime dhe nuk do të ketë më probleme. Kjo është me provë, do të thonë, diçka e provuar, si puna ilaçit që e provon, jep efekt, kjo ka dhënë efekt në të gjitha rastet.